Ja të tregon që tini e para ka dërgu 10 euro. Urdhra? 10 euro. 10 euro e para? 10 euro. Po e dyta? O, e dyta... Ha, më fol. Rreth 7 euro e 30 cent. 10 euro njëra? Po. 7 euro? E 30. E dyta? Ketra, po. O plak i qelbur, a e shikon si e tharë, je bërë si o shafk, je vyshkur, nuk vlen më as i lek, fitoje më shumë lek kur punoje taksiske as tiri. Unë me këto leka që ke fitu të sot, nuk më dalin as për pritse me urrujt.